Po pse janë arrestuar dhe cili ka qenë misioni që çojnë në pranga të dy shtetasve të Kosovës? Për këtë do të flasim në vijim, kam në lidhje të drejtë për drejtë ekspertin e sigurisë Drizan Shala. Drizan, mirëmëngjes. Atër cili ka qenë misioni apo çfar po planifikonin, çfar veprimtarie po kryenin këta dy shtetas që çuan në zbulimin dhe arrestimin e tyre? Ishte një plan i detajuar dhe të udhëhequr nga oficeri inteligjencës së Serbisë Bias Serdan Rosic, i cili ishte edhe përgjegjës në vitet 80-90 për rajonin e Ferizajit. Pra, të dy qytetarë të Republikës së Kosovës që janë arrestuar dhe ndërtues policor, tani më kanë bashkëpunuar ndarës me përfaqësuesin e Bias për rajonin e Ferizajit, ku për qëllim kam patur atakimin në një rënon të luftës shlirimtarë të Republikës Kosovës, duke e pamohuar apo duke mohuar masakrën e Veçakut, po njëkohësisht duke sajuar edhe një shtëpi të verë, pra jo kësaj rradhe në territorin e Shqipërisë, por afër fshatit të Veçakut, ku është bërë masakra e vitit 1990 në tutje. Pra kjo për të shmonë faktin që Serbia dëshiron të agudas tutje bazament në shtetësisë e Kosovë dhe intervenim në faktorin ndërkombëtarë. Një nga elementet e këti planit operacional të zhvilluar dhe të penguar nga ona institucionit të Republikës Kosovës ishte edhe eliminimi fizik i William Bokerit nga personat të cilët tani në procedurë më të tjeshme do të identifikohen nga ona mekanizmit përkas. Por çka është interesant, Esmeralda, të thuhet është që Agjencioni Kosovar Inteligjencës në një periudhë disa mujore, pra saktësisht më shumë se një vit, ka mbledhur informacionet relevante, ka identifikuar persona të cilët ishin pjesë përbërëse e këti rjetit e spionajit në teritorin e Republikës Kosovës, ku të dy të apostrofuarit kanë patur takime edhe fizike, po edhe në format të ndryshme, ku nga kontrollimi dhe bastiza shtëpive të dyre janë gjetur disa materiale të tjera të cilët do të përdoren në procedurë më të tjeshëm, por më rëndësi është fakti që kemi patur një reagim nga ona e Bias. Pra, Bia reagoi në brëm në orët të vona, kjo e të shmonë fakt